Ah, mirë, vdikje, unë s'ka problem. Suzana, se mos mos ta heqim Suzanën direkt. Kush Klevis, kush Klevis, më fal. Klevis Shela. Nuk futem ata. S'dua. Pse nuk futesh Iki me unë atë? babal iki, se kam problem. Dori me O, princesha. me në shoqen time. Bëjeni çik follow gjithë princeshën e Parisit, ça jeni këtu? Ka keti që do t'ikësh nga mua. Do t'ikësh po këtu. O, zoti. 40 pikë çuna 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 çuna, respekt. Iki nga ty. U Pablo, o brother, çfarë po Trafton bën? ore? princeshën Ku e je? Ku Parisit. ishte ti bëj ti po, Pablo herë? Asaj, të të astirit. O Ela, Ka shans. o 244. a? Nuk e di çfarë robi je Olsi. Nuk e di, nuk e kuptoj çfarë robi je mo vlla, nuk. Prit, prit, se kemi muhabet pas, se deshëm më futi intrigën në shokët e mi. I thoj Klevizit erdhi dhe 5 minuta. Me kë shokre, me babale, valen gjon ti re. Po pse, babale s'ma shtro. Ai tha po e Valen shajta. gjon ti re. Babale nuk tha. Mua, jo, po shaj Greca im shau mua. Ore, unë të shava se shave keshin, kaq, e thash rri mos shaj ti vazhdove prap. Kepe ti, kepe. Uzer. Kur para Rri u uf. blok. Respekt, Ermana. Unë po shaja me kur bëre ti bllok. Po i këna ha muti shumë tani. Hajde. Budalla s'ke mutit. Si bëre bllok muti me vërtet? Pse bëre bllok ti mu? Të bëra bllok e ta hoqa prap, se s'dua të humbas shoqërinë. S'dua të humbas kam të këtë tani. Kurse me atë Grecën, ai me mua e ka të vdekur muhabetin. Po unë të thash, ti më thuj Grecës çfarë dënimi t'i japim, Ore, ja si bëjmë i gjë. flas ore. Nuk i flas me unë atij ai Do ta bëj ça dënosh doj. Grecën, s'do ta dënosh. Jo, bëj ça doj edhe ai e ka shumë gabim që më ka shumë gabim. Muli mua Greca në, në atë, pse ça jam unë? Kush jam unë? Mirë, do i kërkosh falje Keshit tani nga ana ime për Jo, nuk respekt. e kërkoj fare keshit unë se fare si gram, ma se jo fare, s'dua ta njoh fare. Po mirë, më për respekt tim, Jo është. fare se jo fare ai më shau mua, unë s'kam shar fare, unë shava me Grecën. Për respekt tim është. Po shasha me Grecën, zotri. Okej, pra jeni keq kuptu, mund t'i thush na e bo halal Keshi? Jo, s- A vlla i bëri intrigën Greca pa lere tash, i bëri intrigën Greca Po kë. ata e, bëjnë kaq. intrigë, atë ra i një intrigë. Thuj ma bo halal. Ai s'foli fare shkret deri se kaloi aty doli jam i lartë apo. U enigma. I thoj Klevizit erdhi, thoj 50 sekonda. Harroja, jo. A ka mundësi ti thush ma bo halal nga ana ime për respekt? Jo, re, nuk i them fare, re. Fare, si them. Fare. re. E, Do i thush për respekt tim, po të kërkoj unë nga nga ana ime, është shok. po ai që më shau mua? Po edhe ai do të thotë, po thuje ti Jo, jo, në familja s'shau fare, ti s'komentoj fare, vetëm atë tha një llaf tha ai dy kur i theti Po, më të na shau! kur i the ti, kur i the ti, kur i the ti, mos na shaj trapin, ai tha fol mirë, mos na shaj trapin, ti i the qifsha ropt. Ai s'foli më fare. Jo, Fare po. Ma më shahet keshi nga rob me si si motrën e kishe. po shaja Grecën. Ti e gocë mirë, pse po kështu ti? Keshi çuni më i mirë me kishe. Çuna step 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 step. Na mori lojë, më merr shtëpi, o shok. U, na. Qa lojë do marrësh ti o shoku? U, Po respekt. Në ne më ta Është sniperist që më të kishe lënë edhe çik më pak, edhe pak më në sekond fundit. Ka marrë dhe dorez çuni tash. Hajde, Suzi, dëgjojmë më vonë. Ika, mirupafshim, faleminderit, ju rrit zoti. U, se do ta kishe lënë në pikë të fundit e kishe gjutë, se është nga balja ka gjutë atë fort. Zoti Çela, Mbrëma. O Klevis, o ka mundësi na lesh çik vetëm se isha për dënim vllai. Mos u mërzitë ti çfarë, ose se unë po lozja na që e para se Vllai, ka mundësi tani se jam për dënim shoku. je vetëm me ekranin do të kesh vllai A po ka dhe mundësi, televizori. O Klevis, Po, në a rregull. ka mundësi vllai se jam për dënim tani. Pa më rreth, mos e bëj mend. Bën shaka, bën shaka, pa hajde këture. Hajde këtu se bën shaka, hajde këtu. Lera se iku me vërtet, jo. vlla. Lera se aq do e ikën ai. Lëndon. Plasa na koka sot në valla, më rop shtëpi. Vazhdo, vazhdo ti babale, vazhdo. O kiqe më do ti mua? O vllai. Kiqe më do ti mua? Po babale. Unë Suzi. Më falë zemra që të shava, fol çik më falë edhe ti Keshmanit, lutem. Ti të falu keshmanit? Po. Jo. Nuk e ul hundën, unë ai duhet vi këtu të thoj mua. Kiçe më fal që të thashë ashtu dhe unë t'i kërkoj falje. Jo, kërkoj ti falje para se shave ti tash. Themi drejtën, a mos bëj çfarë keq, ti goca e mirë për zotin. Jo, edhe po shahesha me Grecën, se Greca është thjesht një idiot dhe e ka bllok me mua për gjithmonë. Ai më shau mua, ç'po ka me mua ai re? Nejse, kërkoj falje tani se s'ta gjet çuni. Kërkoj falje unë re, ai do të gjithë të kërkoj falje të kiçe po, unë e bëra gabimin dhe më them po, unë e bëra gabimin, kërkoj ndjesë. Nejse, s'bëri asnjë gabim, tash i flasim drejt. Ai bëri të tërë gabim. Po, ule me ule me kokën me të qifsha kurvën se ke njohur do të të ule me kokën kërkoj falje çunit më. Ah, do të kërkoj falje unë re. Ai do të falje, të të lajkuar ai, merr në telefon. Olsi merr në telefon ti live këtu. Merr në telefon. S'futet ndaj vetë sot. E po ik. Ka dalë me Noizi. Me kë ka dalë mo? Ka dalë me Noizi. Është e plazo me Noizi. O kiqe, tani ai është shoku ngushtë i Noizi. Tani ne sa kena sa, sa kena rregullu marrëdhëniet, O Pablo. dy banda banda pothuajse, banda pothuajse. Banda Hajde çik Klevis me mua dhe Klevis edhe këta dy, këta dy bashkë. Banda e Klevis hajde këtu Klevis. OTR for life. Hajde këtu t'i rrafim çik këta dy. Është urdhër. Hajde se është është xhaxhi respekti atë çik këtu. Na bën ai tre pikë, rujt zoti shqipe, respekt për Hajde njerëz, hajde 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 Boni hajde. që tre pikë ju tjerët, vllau. Qa boni valla? Vetëm tre pikë tua, tre pikë, rujt zoti. Fol, fol kiçe, tani foli me Respekt jemi për ke puna. Se jemi A je zën, je zën gjë me Klevizin e Korçës ti o, Klevis? Jo vlla. Kena Po qa ka me qira me pagujt, kena shumë gjona kiçe, foli lojës. tani. Mos pyet aq lek. Qa ka me ty ka, po do famë, kjo Klevis, po qa ke ti, po pse shan ti këtë, qa ke ti? Shko se, ti s'ke pse komenton këtu, shko se në Vlorë ke, shko takoje. Pse të shan ty kyre? Ti babale, e di si janë këta të dy. Si ata qenë, ku janë mas gardi, ha, sa ju hap portën, tak. Rrë Klevizi Korçës e shan këtë, prit shife, shife në WhatsApp, o Klevis. Pa ka me Klevisin. Olsi, si ça thot njeri, ku je moj kë tallavaje? Çnedi tallavaje, ti je kështu pufi të tallava si jeti. U enigma. Hajde, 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 hajde. Hajde, hajde njerëz, 61, 61 pik. Hajde, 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 ju kam zemër. Kush është 500 veta këtu? Të gjithparë loza mirë, mora ca luana. E pere, se mos më bëni intrigë me balja. Okej. O Ja. Po po zoti ku është? Në veta në lule, në veta në lule, në veta në lule, çuno goca, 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 çuno goca. Kena i tre pikë, rujt zoti gjithë. Hajde njerëz. Respekt për gjithë. Mos katër herë. Hajde 5 edhe 5 edhe 5 edhe 5 Katër edhe herë 5. live. Hajde, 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 edhe 5. Edhe pesë, dua Ura, vera, ndërruse. edhe pesë. Katër, katër, Dua hajde. vera. Mila, mila, mila. Velat namu. Kapi Për herë tre, për herë tre, herë tre, herë tre. Edhe dy, Bravo, edhe dy. katër, katër, një. Bravo. O kiçe, shive, shive qa ka bo avere, o kiçe. U respekte. O kiçe. A e shef, qa ka bo Ka lidhje avere. me zgjidhën nën e motër për kokë të plakës. A e shef qa ka bo avere, o kiçe. Olsi, kush Çuna për tre, çuna për tre, për tre, për tre, për tre, për tre, për tre, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, futuni për tre, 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 se ne jemi në motër. Futuni për tre, shfrytëzoni për tre, çuna burro goca gra, çuna burro goca gra, o ela. Watch na i bërë. F3, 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 F3. Ka erdhe ti më aver. Na surprizove fare son. Ej, uh, Olsi, Ha. kush ishte ai që O respekt, o ela. Kush ishte ai? Lindi. Ai është mi amor. Ti thuaj? Jo ky, Kush ishte? ai që të gjuajti ty. Oho, ai që gjujt, ai është. Qalli vallja kjo. Ai është udër, pa emër. Do me thonë, ai Enigma. as nuk tregon se kush është, thot na edhe. Hajde, shtet. Unë i them, ë gracias Havero, gracias Hermano. Olsi, po bebi jot nuk ka rënë akoma gjumë ora apo është në gjumë tani, ora një natës. Bebi im tani është në gjumë. Hermano para siempre. O vera, boni që tap tap, o vera. Boni që tap tap, të dy minuta. Gjithë qa jemi Po, këtu ka shtu gjithë në këtë tre video. herë ekran, nga si gjithë si gjithë. Veç Edhe me tre sy. herë ekran. Kush më me sy? Pop, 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 edhe rri. Shtëpi të me tuva, o sa ka lezet. Partinë në jonë të jetë. E ndërtua më Fshati, e për më shtet. Ha, Olsi, se do dal tani, s'kam nerva, ha, bëj pyetje. Prit, maroj. Po kishëm kisha sharti mu gjë? Jo. Unë i thash që nuk bëme me babalen, Pse? për shkak se Kjo ishte deti, divna. Babalen e ke shok ngushti pa ha. po normale. Edhe jam ndjer keq. Tani, Keshit do i thush na e bo Allah dhe kur të futen në nesër, të premtojsh edhe Keshit do të bëjnë ndjesë. Për mua. Bëhet me Joy. Kush është Joy? Okej. Pusho ti babale ato emra që përmend ti. Do na presin Po, vetë, kush është vlla, Joy? me me dorë. Çuna ndorez, ndorez, çuna goca, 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 çuna. Ecim çik ndorez, ndorez, ndorez. Ndihmoj njërin Aleksin në motrë, o Aleks. S'ke në një të vogël. Jo, që- Ndihmoj njërin Aleksin, çuna, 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 burra goca gra. Na duhet një snipe. Na duhet snipe. Na duhet snipe. Na duhet snipe. Na duhet snipe. Karim ti jo. Je, ce, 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 ce. Ai mori. ro. Ori qa zënë. E jo mirë një me një. Edhe për atë të Jo, babale, ja mua në këtë lojë, se na çmeni ky babaleja. po flasun apo jo, re? Bravo. Po, respekt, o Alex. Sa jemi vëlla? Sa jemi me lojë? Një me një, E, dy me një. Sa jemi? vetëm uze, jo shok. Sa jemi Marrë shok? gjithë, ke marrë dy doreza, vëlla. 3 3 7 7. Me 178 pikë ke marrë dy doreza. Lumshin duhet. Tari, Rejna, Sullaj. Do ta bëjmë finale babale. 182 veta. Kishe rrit ta bëjmë dhe finalen edhe ikë pastaj. Ta bëjmë, ta bëjmë. Me lagje. Joy është ai që ka hapur diamantin. Të metrin e somës. Ne tresh, i dorez hudhe. Hajde more Joy, more Joy. Ta ti rrafim ja. La finale, a? Boni çik tap tap. Boni çik tap Bëni çik tap. lagje gjithë se finalja, bëni lagje. Le tre pikë këtu. Po vlla, jena O Leksi. veta. Bëni tre Respekt, pikë bro. se finalja, bëni tre pikë. bëni tre Vetëm pikë, tap tap. Përmend ato emra. Nejzi. Boni çik tap tap. Në shqip sha jena. Vetëm lagje, Boni vetëm çik tap lagje. tap. Kush qenë ka Joy? Lagje, lagje, lagje. Lagje. Joy ka qenë 12 vjet me mua, ta thash pra. Genzi të origjinal si 240 që ka pas plavim. Babale, dale ta shikoj çik çka ke te frigoriferi. Kja ato që më thoi unë? Ku ka frigoriferu më budallëç? Koncept, më ka konceptin. Ku ka frigorifer tu më? Ne për frigorifer përdorim dritaren. Pa pa. O fatos. Po më rob shtëpisë ka. S'kam para të Jam pirun sot dhe me raki. Do bëja Ai, një boj, lesh. piktar. Bëni një tre pikë të gjitha, po se jemi 700 veta, na bëni një tre pikë, nuk zot të gjitha. Bëni çik tre pikë të vllai këtu. Po super plaza unë. Po fatos. E mbrama. O Leksi. O njëshi. Gjithë tap tap, o havera. Krejt tap tap u qip sha jetën. Nënt lule. E ka shtypur kiqen thotë e kthesa e shoferit në bagazh të Po falje kiqa tek vetë. Sheratoni. Ndjes, jo falje, se falja është shumë e rëndë. Ndjes. Sekond, Prit pak. Kush re babale? Ka ardhur Joy, është Joy këtu po thot, o vlla thot. O 03 e. Ka bili gjithë të lulët, o havera. O vlla, do unë këtë e thot e kam shtypur një herë thot mbaj Ka mend gjepi, thot. havera. Ju zoti të gjithë vlla. Mbaj mend e kam shtypur një herë thot e kthesa e shoferit në bagazh tek Sheratoni thot. Shkoni dhe ke kiqa ju që keni gjutë tu valla. Çuna lulet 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 lulet. Lagje shikë Mila. Shkoni ke kiqa se si kap. Çik lagje gjithë, lagje gjithë, lagje gjithë. Loja finale lulet, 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 lulet. Ore lulet o çuna. Lulet më nënë e motër. Jo Sheratoni, qa tha, po ku dëgjon çfarë shkruajti ai? Për më i madhi vend për momentin. 03-shi, ça po bën ti? Ça tha ajo ti, Pablo? Thua ezim si për dy, ezim pa për dy se kemi doreza. 03-shi, keni dorezë ti? Ezim si për dy, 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 u vatos. 4 sekonda, 3 sekonda janë. Doreza i erdhi orë. Sharoni, ëh. Lore, motër të liri mëzime për kokë të plakës. Po, dhe, se hulle direkt natën. O, Alex. Kemi Klevisë, mirë. Me fjalë ky paska qenë tek Sharoni, po thotë, me Sharoni, tek ai furgoni 6 vend, si ka atë kështu. Si ka dorezën vëllai. Ore zemra, unë atë kam pas 12 vjet. Ça s'kemi bërë bashkë, ça lidhje ka? Edhe tek Sharoni më aty tek ajo Ku a vera? Klubi i shoferit? Unë dy tre veta a vera aty, më merr si buze i na vera. 30 sekonda. Kullën mirë zemra, mirë. Di gja unë ça thot ai unë nuk se di unë është gjallë apo ka vdekur e s'e më parë ça ma përmend. Po Gjoj, nuk e di çfarë përmend tutje shoku, po i ka ti tek kiqa komentoj vetë valla. Ç'pun kam unë? Po, sa butë ai komentoi. Ika Gjoj, ika ti edhe thuaj vetë valla. Po masë s'është ai është në i tjetër që Dhe është një Gjoj me adresë fallco ti plak. Po iko ça i jep rëndësi unë me Gjojin. Ore kam qenë te klubi i shoferit thotë ky lere më trego mua thotë i komento atje, kam qenë te klubi i shoferit e di mirë ajo thotë. Mirë, thuj mirë. Po pyete një herë thotë, pyete një herë thotë. Po te fabrika e plasmasit që vinte era që vinte era pusetë dhe mban mend thotë. Ti kapi të gjitha herë dy. Po lere se s'është nuk është herë dy shto pikë. Nuk është ajo. A kena dorezë çuna? A kena dorezë? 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 A kena O 03 shikoj një herë mos keni dorezë brother. Po kur doli miu thotë që fut miu nëpër këmbë thotë. Pra je mirë ti o shoku, i komenton dhe jo. Po. Brother, 30 sekonda. Je këtu. Bravo. O, e ri Doria Stella. Doria, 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 Doria. A na hodhën re më rëp shtëpie. A kemi re çuna? Na duhet sniper, na duhet sniper të gjuna jëndej. Na duhet sniper, na duhet bravo. Bravo Reja. O Alex. Ndihmoj njëri Alexin për nënë motër. Çuna broga ca gra. Çuna broga ca gra. Na duhet snipe. Çuna broga ca gra. Na duhet snipe. Na duhet snipe. Na duhet snipe. Vesh me qime, moj Fatime. Na i mori robt. Atë marrë. Robt na i mori. E, Më i forti, më më i madhi i vendit e pikë sot. Gas. 2001 udhë. O Alex. Faleminderit. Alex baba për kokë të plakës. Ika, u mirupafshim. E Kiçe, gjitha. kam një pyetje për ty. Çfarë mendimi ke për Klevisin? Kam asnjë lloj mendimi. Po, Po te Luna Parku thot ky vëlla, mbrapa furgonit të akulloreve. Uha, ça pyetje ku di unë kush është ai re, po hiqu qafa ti që bëj vlog. Ne Xhoi im ka të tilla gjëra je. Vëlla këtu me dy doreza. Ç'ne ka qerë sot i 03? Ika, ciao. Si kërkove ndjesë keshit. I kërkoj ndjesë Keshman dhe Keshi do më kërkoj ndjesë nesër. Bravo, Kiçe tani, Kiçe të dua shumë Kiçe. Hajde të puth. Respekt. Hajde të puth Kiçe. Iko, iko, hajde, ciao. Hajde, ciao. Bravo, pra Kiçe, kështu pra buam të mirë. Kjo ka qenë furgoni me përime. Atë se di jo. Nuk ka ikën këta tjerë. Ikën Nga ju ikën ata. Ikën ata. U laçu. U respekt. U Alex. U Enigma. Si iku ja. Stela para ty aty. E lënë gjithë. E ha, Me çfarë kemi? O Klevis ajo morën ai lojë. Rob shtëpie, rob shtëpie ka bë me hile Laçan. Vajta unë aty për ta ndihmu këtë, kemi vajtur 100 k ne, ka gjujt vetes 120 k. Rob shtëpie Klevis sa bëj me hile shumë ti. Kush i gjujti vetes 120 k? Profesori. Ka vazhdu prapë me këto xhestet profesor. Si ti kariku me respekte se më tha tash ju karikova 30 këta, po dhe kishte marrë lojë me rob shtëpie. Ka gjujt gati 100 sa kë sot ky. E kupton po. Po e gjundën para të vinte Klevisi në lojë. Ta kisha marrë lojë kot për inat. Meshëm Luani. Tani e pas Klevisi. 1-0. Natën Ora, gjatë. profesor, prap të i gjyt vetes ti. Se kështu fitohet loja me gjyt Asë vetes. lojë nuk more Klevis? Hm? Asë Por lojë more? vetes vetes nuk i gjujti, ai po Dy i tha lojë të mora shokut. që në fillim. I tha të shokut hajde më gjithë 100 k, kupton? Profesori thotë. Ja mora Fabio Balës, Lalës kur ishim bashkë o Laçe. Aty kanë prunë dy balena. Profesor do të Po lidh e merri profesor. gjyti avion eh, Fabio Lala. Ta dish ta dish profesor se do të lidh. Do të di dita. E profesor, ti si ke gjyt të visit? A dhe bëjmë... Po goza, shpërnda çik live-in. Me qa e kena tek e tek i fundit parë? Në kam punë bërë, dhe me. I qiverop çfarë bërë këtë lojë, o shoku. Ua, sa i fort jam me tek punë. Leni ta fitoj unë i lojë tek punë. Jo re për lojën atë janë keq për zot. E prisha të la, uin doli mu. E, lujnë tek e tek gjithë se kush për vete. Ua, të di kësha rapi e Hajde. tek punë, ta. Ua, dhe, po, po s'kap kamera ti ti. Kush është Albani? Kush e? Doli A ave, i ka lënë të dy? e kapi Jo, kamerën. është është vllai im. U dus Albani rëp. Ka floki. Ai ai rri me kapele gjithmonë s'ka flokë ai. Pse unë që rri me kapele, unë kam flokë. Hiqe kapelen do të bin flokët rëp. Jo, as. Ta të mbinë mu, nuk ku të shkoj. Italia kena gjetë zgjidhjen e si keshmani direkt. Pastaj do t'i ktheja vetë i flokët çu. Kur kur ti kur ti mbjell të dorë do t'i kthej si të vis. Shife si e ka wirelessin në Laçani me katër antena i ka qirë motrën. Ha? Wirelessi me katër antena, motrën pia. Ishe më brëzër atë, brëzër. Apo s'është ajo? Tash më s'është. Tash ka dalë pa dashje për atë. jo, më thash, është ajo e wirelessit re. Tash nga ato antena. Ja, se përdor ata. Tash ka dalë pa dashje, është. Çka ke këto Laçan? Janë euro, euro. E dinë se çfarë janë ato. E po di më Gjetona. zit, po sot jo. Jo po. Nxirre një ta shohim sa vjetër është. Mos nxirr o laç, jo valla. Jo, jo. Për zotin mos bëj kështu gjeste, më rrim punëtorë. Faleminderit Zotit ty natë për natë. Pas ke.